nuk gjetën dashuri në sezonin e kaluar. Dy personajet më të përfolur rikthehen në emisionin e dashuris si konkurent. Emisioni dashuris duket se do të befasoj publikun duke rikthyrë në program dy nga personajet më të përfolur të sezonit të shkuar. Bëhet fjalë për Ana Leshin dhe Mevlan Shaba, të cilët nuk arritën të gjenin dashurin sezonin e shkuar dhe do të provojnë sërish këtë sezon. Si pas lajmeve, kjo tashmë është zyrtare dhe pritet që brënda ditësh dyshja të bëhet pjesë e programit. Kujtojmë se Ana u largua pasi Arioni publikoi disa fotografi që zbulonin takimin e tyre jashtë programit, ndërsa Mevlani doli me Ledianon duke lënë hapësirë për vazhdimin e njohjes jashtë, por që gjërat nuk shkuan mirë dhe dyshja nuk ndenjën më bashkë.